Në Macedoninë e veri u gjithse janë 1781 vendbanime, kurse 205 janë zbrazur, tregojnë të dënat e fundit të publikuara nga registrimi i vitit 2021 nga inti shtetëror për statistikë. Vend banimi me numrin më të madhë të banorove është kupi me 526.502. Në komunën në aerodrom ka mësë shumë të banor, 75.108, kurse pasojnë kumanova me 75.501 banor, manasidi me 69.287, prilepi me 63.308, tetova me 63.176, e kështu me ratë. Nga nga tjetër 684 vend banime janë me më pak se 100 banor, derisa sa vend banime me më pak se 10 banor. Komuna aerodromit avanson edhe si pas numri të amviserive dhe banesave. Visëri ka në aerodrom, 27.026, pasojnë manastiri me 24.974, Kumanova me 23.451, Prilepi me 22.763, Të tova me 17.928, kurse me 381 vendbanime ka 10 dhe më pak anviseri. Mëse shumë të banesa ka në aerodrom, 34.415, kurse në 116 vendbanime ka më pak se 10 banesa. Populsi më të madhe në mosh prej 0-40 vjeqës si pas intitë shtetëror për statistikë shënod në qajir dhe aerodrom, si dhe në Tetov dhe Kumanov. Populsi më të moshuan nga 85 vjeqe më larë shënon në Karposh dhe qendrë të Shkupit, më pas në Manastir, Prilep, Veles dhe Ohër.